اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا صدق الله العظيم Asalamu As alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahun e madhruheshëm e farandrojm, atë e madhrojm salavate dhe selame Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Projekti Cevahire nga Kurani. Do mundohemi që në këto ndeja, në këto takimet tona, të shpalosim disa ajete nga Kurani fisnik nga ky oqean për plot thesarë e margaritar, për plot gjehwahire. Do mundohemi që këto gjehwahire të paraqesin para jush, edhe të shiojmë ambërsin e Kur'anit, të shiojmë mesajët që ë Kur'ani, të shiojmë thelsin e kuptimeve që kanë ajetet Kur'anore. Sot ne do fillojmë me një ë nga sura El Insan. Po, kjo sura quhet El Insan, njeriu. Ku Allahu i Madhreshëm paraqet dhuratën e tij karshi njeriu dhe pozicionimin e tij karshi kësaj dhurate. Allahu i Madhreshëm thot se na njeriu i kemi dhon udhëzimin dhe ky njerëj ka kësaj dëndtie udhëzimin imma shakiran o imma kefura ose është falendërues ose është mohues i madh i kësaj dhuntie dhe kur kemi të bëjmë me këtë sure që quhet që njeriu na vetë vetë u nën kuptojmë se kemi të bëjmë me si me thonë sharimin, personifikimin e njeriut dhe se karakteri dhe vlera njëriju dhe në shesh duke filluar nga ky fillim, që qëfar pozicioni do ketë kërshi kësa i dhuntije, u dhëzimi të Allahu dhe Pra, ne do mundohemi në këto me gjlisët tona, në këto ndeja tona, në këto takime tona, të shpalosim gjuhën e Kur'anit, të shpalosim meditimin rrëth Kur'anit, të shpalosim disa porosi dhe mesaje që e pësture insan, të shpalosim kuptimin e falendërimit që është pozicionimi pozitiv që mund të avon njeriu ka shikë sa i Andaj, Allahu i madrishëm që tha, inna hedejna hu imma shakiran wa imma kefura. Ne e u dhezuam njëriu në rrugën e drejtë, ose ka rruga e drejtë. E kjo njëri ose është falendrues, do të të prejmër vetor, falendrues, ose është aj që mohon kategorikisht këtë dhundi. Pra, falendrimi, qëfar kuptimi gjuhësor në gjumë në rave ka fjale e shukur. Bjetarët, ekspertët e gjuhës, janë munduar që të shtjelojnë detalë pas detali gjdo shkrojnë të Koranit. Andaj kur flasim për kuptimin gjuhësor të fjalës e shukur, që përdoret që përmendet në këtë ajet, thonë e shukru të تصور النعمه وإظهارها. Ta përfiturosh dhuntin dhe ta shfaqësh atë. Subhanallahu. Ky përshkrim gjuhësor i falënderimit neve na nxjerr në, në pozitë shumë të palakmueshme. Pse sepse ne nuk kemi të gatshëm të përfytyrojm gjith ato dhunti të shumta që Allahu na i ka dhënë. E të mos flasim pastaj për fuqinë për të përshfaq ato ka shi tjerëve. Dhe kundërta e farandrimit, është kufri, është mohimi. E kufër në gjuhën e fesë mbulim, çka do të thonë, huanisianu ne meti wasitriha. Është të harosh dhonti që të ka dhonë Allah. Dhe ti ato. Subhan Allah. Shefe, si përputhën gjatë. Andë e si shtë Allahu i madhëshëm, në këtë ajet kërënor, inna hadejna hussebile, imma shakiran wa imma kefuran, ne atë njeriun, e u dhezuam ka rruga e drejtë, e dikosh për e tyra njerëzve, është falendruës, dhe thot e përfituron këtë dhunti dhe e shfaq atë, me krenari, unë jam i odhëzuar, unë jam musliman, unë jam ndjekës i rrugës zotit, wa imma kefura, se për emri vetor i mohimit është kafir. Mirë po këtu nuk është përdor fjala kafir, si kusë është përdor të falendërimi, për është kefur, është superlativi i mohimit si vepër, e jo si për emër. Andaj, qëfar obligime kemi ne në brenda falendrimit? Si ka mundësi që një njeri tjetë falendru si vërdit? Djetarët musliman duke i shtjelu këto fakte kanë thonë kështu. E para, falendrimi është disa gradë. Grada e parë është falendrimi me zemër dhe kjo ka dëbën me përfyturimin e dhëntishtë të në Allah. Të kesh pasyr të qartë se ky shëndet që e ke, këtë ushqim që e ke, këtë familje që e ke, këtë të janë dhënti. Organët që e ke, gjymëtyrët që e ke, tokën bitë të cilën e së që e shë, malet, drujnët, lumejnët, zëqët, kafshët, bimët, gjdo gjë që të rëthekon, frimarin që e frimon, këtë të janë dhënti. Andaj zemra jote, duhet t'i të qarta para vetës këto dhunë Kë Kjo është e para. E dyta, fërëndhimi i gjuhës, si bëhon duke lavdruar atë që t'a ka dhonë këtë dhunë Nëse ne pajtohemi se dhunë ti ne ka dhonë Allahu, atër gjithë se si ne duhet t'a shprejhim në vazhdimësi, elhamdulillah, të fërëndoj ty Allah për këto dhunë që me këtë dhënë. Nëse janë dhunti që t'ja dhonë njeriu, e frandon njeriu. Sepse Muhamedi sallallahu alaihi wasallam sa, nuk e frandon Allahu ai që nuk e frandon njeriu. E po, na kemi paradokse në jetën tonë. Kemi njerëz që kanë fuqinë, dëshirën për të falëndruar njerëzit, për t'regu kultur, edukat, bon ton. Mirë po, fatkesisht të njëjtit këta nuk janë ashtë edukuar, ashtë të kulturuar, aq me bon ton, që të frandrojnë Allahun për ato shumë, ma shumë të mila që ja ka dhonë ati, në krasim me njeri unë. Mirë po ja kështu është njeri unë. Dhe treta, farandrimin dhe Allahut me gjimtyrët e tona. Kjo është një lej, mi njohje dhe shpagimi që i mund të abon njeri u këtyre dhuntive duke i shfrizuar ato dhuntive me gjimtyrët e veta, me organët e tia, konform asaj që Allahu është i kënaqur me të. Pra nuk i keq përdor këto dhunti. Nuk i përbuz këto dhunti. Nuk ua ndryshon dedikimin këtyre dhuntive, por i shfryzon ashtu siç sh Allahu i Madhreshëm ka kërkuar prej ti. Pra shefna, ky është falëndrimi dhe kështu besimtari i falëndrohet Allahu subhanahu wa taala nëse don me qenë qasja e tij falendëruese ndaj Allahut subhanahu wa taala. Pra, i kthehemi ajetit pron inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafuran. Ne e udhëzuam atë njeriu në drejt rrugës së drejtë e ai ose është falendërues ose mohimi i madh e shoqëron atë ka shik kësaj dhuntie udhëzimit. Pra udhëzimi qenë ka dhurata ma e madhe, dhuntia ma e madhe që Allahu i madhëveshëm e përmendin në këtë ajetë kërënur. E dyta, qasja e njeriut ka shikësaj dhuntie ishte dy loje, ose falendruës, ose njeri që e përbuz, e mohon me të madhe këtë dhunti. E tash, në prizmen e asaj që tha maharën bi falendrimin, e kuptojmë se Falendrimi nuk qenë ka vetëm një shprejhe goje, po qenë ka ajo që fillon nga zemra, vazhdohet me gjumë dhe dëshmohet me gjumë tjë tonë. Pra shëtë pyetja, se a thu ne jemi të fuqeshëm, jemi të gatshëm, jemi të përgatitur, për të përfituar këto dhunti të shumë që Allahu neve në jetë të vazhdimësi? Apo, sa na e frandojmë Allahum për të mira që na jetë? dhe sa na i shvizojmë këtë të mira në përputhje me atë që Allahu ka kë këmë për neve. Andaj, jo rasisht, Allahu i madhreshëm të falendrimi e përdori këtë form të shprejhuj, shakirën, për emër vetor, që të regon falendrimin dhe Allahu të gjerë, dhe hëtë është karakteristik e ti, që falendrimi dhe Allahu nuk është si përfajsor, po fillon nga zemra, bashkan gjitët gjuha, dhe pastaj i bashkan gjitën edhe gjymëtyrë të tjera për të atreguar se farëndrimi dhe Allahut është me zemër, është me gjumë dhe është me vepra. Ashtu si kurse janë kretë komponente e besimit islam, zenë vend në zemërët tona, e shprejim me deklaratën e shahadetit dhe e vërtetojim me namazin tonë dhe adurimet tona. Kurse kefur, mohimi u përdorë si folje, mohim absolut ose mohim i madh për me tregu se fatkesisht njeriu që nuk e percepton çfarë dhuntie është udhëzimi ai do bëhet shumë njëri i poshtër i ult që mohimi i tij ka shit mirave zotit do të jetë i vazhdueshëm pastaj kuptimi tjetër është se falendëruesit janë pak Ashtu si që tha Allahu i Madhëshëm në një ajet tjetër kuranor, "Wa qalilun min ibadi ash Pak nga robërit e mi janë falëndrues. Pse sepse dhuntit e Allahut janë të shumta, njerëzit nuk arrin të perceptojnë këtë dhunti dhe megjithse falëndrimi është te njerëzit është shumë i vogël edhe i pak të sa sasi së madhe të dhuntive që Allahu i Madhëshëm ja vatura. Dhe format në të cilat është përdor shprehja e mohimit dhuntive Zotit është përdor dhe thot kefur mohim i madh i fuqishëm në superlativ dhe kjo në Kur'an i Fisnik kjo form e të shprehurit gjindet në dy vende e para kur njeriu është i thelluar në kufrin mos besimin e ti Thot Allahu dhu gjelal, inë insana le kefurun më bin. Njeri është një mëhuës i madh i qartë. Wa ke dhali ke kulle kefurin, dhe kështu na do ndëshkojmë gjdo mëhuës të madh. Dhe në rastin e dyjt është kur njeri e përbuz dhe e mohon një me mëhim të madh dhuntin Allahu dhu gjelalë pa nuk e farandron Allahun për dhunti që ka dhon. Sikur të është në këtë rast i mashakiran wa imma kafura ose është falendrues ose mohon me një mohim të madh dhe thot wa kana li shaytan wa kana shaytan li rabbih kafura, e shejtani ishte ai që mohonte me të madhe Zotin e tij. Dhe kuptimi është ajo që thash pak më herët, kur njeriu nuk arrin të kupton se duhet falënderojmë Allahun për të gjitha dhuntit, e sidomos për dhuntin e udhëzimit, atër për buzje, mohimit, Mirazoti është shumë i madh te ky njeri Pra, shifna edhe njërë, inna hadaynahu sabil. Ne atë njeriu e udhëzuam në rrugën e drejtë. Kjo është dhuntia, begatia që Allahu i madhëshëm me të kujdeset për njeriu. Tregon kujdesin e tij për njeriu. Pe Allahu është i drejtë, Nuk ja imponon as udhëzimin dhëzimin njëriut. E njëriu ka të drejtë me zgjedh. O e zgjedh besimin, o e zgjedh mos besimin, o e zgjedh falendrimin, o e zgjedh mohimin dhe përbuzjen, pra prej teje o njëri më varët, edhe këtu dënëshështë drejtsia absolute Allahu dhe që nuk ja imponon njeriu as udhëzimin e as mos udhëzimin, por ta ofron të ndihmon të jep dhuntin e pastaj ti e zgjedh pozitën që ti e ndërton ka shiksoj dhunt tje, apo mohues. Andaj për zgjedhja jon të pozitës dhe pozicionit ton ka shiksoj dhuntie është ajo që e karakterizon jetën ton. Ose do jemi njerës që do e japim lirin vë vetës, do të qlidhemi nga të gjitha kufizimet, dispozitat reglot, e do zhytemi në knësit e epshit ton, në gjunahe tona, nuk e filluar që nga kofri e të gjitha tjera, e fundi këture njerës dhe qëka është ajo që Allahu i madrishëm në këtë sure, në fundin e sa e përmenë se do futen në zjarë të gjëhenimit, të lidhur në pranga, dhe do të digjen në zjarë e në skuqës të gjëhenimit. Pra ti që i muhove dhe e ti Allahot, nuk ju përmbajte u dhezimeve të Zotit, nuk i respektove dispozita që ka caktur Allahu, nuk të regove kujdes në daj kufive që ka caktur Allahu, atërë në ahiret do të futesh në burk, do të lidhesh në pranga, Dhe të futesh në gjhenem, dhe të di gjesh nga, nga zjari flakëruas dhe përvëluas i gjhenemit, si shë problem të vendimit tanë. Askush s'ta imponoj u dhëzimin, apo mos u dhëzimin, askush sot nuk ta imponon edhe në dëshkimin. E kem bjell tani e korë. Përsa ata që e zgjodhën në dhe me ta e filluam dhe me ta dhe e përfundojmë këtë këshilë tonën, duke u duke tentuar të japim sharrime mbi këtë gjevahir koranor që të ngjallim optimizëm edhe të ngjallim energji pozitive në mesin e besimtarëve ata besimtar ata njerëz që zgjodhin falëndrimin si pozicionim ka shiksoj dhe tije, e kontroluan vetë vetën dhe kishin sundim dhe i vetës të tyre, ishin të vëmenqem kashirëdhuntive të Zotit, i respektonin dispozitat e Zotit, kishin kujdes në kufive që ka cektua Allahu, ata njerës me këte vendim që e kanë marë, to e përfundojnë jetën e tëra, pas rinjalljes në gjenetin e Allahu du Gjelan, ku do të knaqen me gjithë lojet e knaqive, për të spedisa për, për të cilave janë privuar në këtë bot veç për të respektuar vendimin e Allahu të gjelar. Ata njerëz do jetojnë në gjennet, do, shër, do të kenë shërbimin e shërbetorve të gjennetit, do të kenë dërimit e gjennetit, do të kenë knasit e gjennetit, wasa kahum, rabbuhum, shalaben, tahura, ata, zotit tëre, do jep pijet pas tërta, për të pi ati, ata, ata atje në gjennetit subhanallahu shefa kta mbjellën hajrin falëndrimin imanin edhe korrën xhenetin privuan veten nga disa knacit të kësaj bote fituan knacit e përhershme të xhenetit allahu i madhëshëm do e vendos këtë xhenetin dhe atë që ka krijuar dhe përgatitur për këta besimtar që të jenë me shërbimin e tyre për t'u ofruar knacit marramendse që s'ka as lodhje para e as mërzi e bezi mbrapa. Ndaj, neve për fund çka në ngelet? Në ngelet që kanë angelet? Në angelet që të lusim Allahun e madhishëm të në bën falendrues, që në zgjodhi dhe në bërë i musiman, në bën falendrues për krejt këto të mira që në i ka dhonë, dhe në ndihmon në shtimin e veprave të mira, në shtimin e diturisë do bishme dhe ashtu si kurse Allahu i ma vëshëm ka kanderuar në këtë dunja me iman, me dhunti dhe vega ti, a që më tepar Allahu i ma vëshëm nderon në akiret, duke qenë banor të gjennetit firdos, insha Allahu ta'la. Ta pra, këtë kjo ishte ajo që kisha përgaditur, shkortimish gjithsesi, për këtë gjëvajit kuranor, që të ndaj me ju, Lu, duke lutë Allahun e madhëshem që Kur'anin të vënë pramvert të zemrave tona, Që të bëhatë Kur'ani e inspiruës i ideve dhe mendimeve tona, Që të bëhatë Kur'ani ushqim i shpirti tonë. Që të bëhatë Kur'ani shqëqëruës i pandar i jetës onë. Që kështu të jetëm me Kur'an e pastaj Kur'ani të bëhatë ndërmjetësu si janë i cili kam i thonë Zotit Dhul o Zot, unë këtë njëri e lash pa pushim, e lash pa gjumë, duke lezuar Kur'anin, duke mësuar Kur'anin, dhe duke përjetuar porosit e Kur'an, dhe duke jetuar me te, dhe duke i thirë njerëzit drejt ti. Amin. Zotish për lefët, o selamu alaikum, wa rahmetullahi, wa barakat.